E hëna e dytë e muajit shtator, data 9 ora 18 do të jetë edhe dita kur do të datoj fillimin e punimeve Parlamenti i Ri i Republikës së Shqipërisë. Në këtë mënyrë, Presidenti i Republikës Bujar Nishani ka dekretuar mbledhjen e kuvendit. Në mbështetje të nenit 67.1 dhe nenit 93 të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, në të cilin shkruhet se Presidenti i Republikës e mbledh kuvendin e porsa zgjedhur, jo më parë se data e përfundimit të mandatit të kuvendit pasardhës, po jo më vonë se 10 ditë pas mbarimit të këtij mandati, si dhe nenin 93 në të cilën shkruhet, Presidenti i Republikës në zbatim të kompetencave të tij nxjerr dekrete. Kështu Presidenti Bujar Nishani dekretoi sot mbledhjen e legjislaturës së 19 të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Në bazë të neneve të sipërpërmendura, Presidenti i Republikës ngarkon kreun e forcës politike më të madhe në vend për të krijuar qeverinë e re. Në këtë rast, partia më e madhe që doli nga zgjedhjet e 23 qershorit është Partia Socialiste dhe kreu i saj Edi Rama. Rama çon për të dekretuar nga presidenti emrat e ministrave të cilët tashmë dihen dhe pas dekretimit nga presidenti ministrat e rinë në qeverinë e re të kenë të drejtën të ushtrojnë të gjithë kompetencat që u jep Kushtetuta Republikës së Shqipërisë për të ushtruar detyren e tyre në krye të ministrive përkatëse. Ky vendim i presidentit erdhi vetëm një ditë pas certifikimit të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të 23 qershorit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në të cilin fitues është shpallur koalicioni i Majtit, i cili ka marrë 993.904 vota e përkthyer në 83 mandate, ndërsa APM-i 618.667 vota e përkthyer në 57 mandate, ndërsa brenda koalicionit të Majtit është Lëvizja Socialiste për Integrim që është rënditur partia e dytë, që ka marrë 180.470 vota e përkthyer në 16 mandate, për të pasuar mëtej nga PPD-një me 14.722 vota. Në koalicionin e djathtë, partia e dytë është rënditur ajo republikane e drejtuar nga Fatmir Mediu, duke marrë 52.168 vota në 12 qarqe të vendit me 5 deputetë, ndërsa PDU-ja e drejtuar nga Shpëtimi Drizi ka marrë 44.957 vota me 4 deputet gjithsej. Tashmë të 120 deputetet e Parlamentit Shqiptar marrin mandatin e tyre në Parlamentin e Ri në muajin shtator.